me qindra armë janë ende në duartë të civilve pas vitit 1997, kur dhe u apën depo të armëve një pjesë të tyre, u këthyën nga qytetarët, por ka dhe plot tjera që mbajnë në mënyrë ilegale. Një raport i Ministris të Brëndshme bon me dje se trafikimi armëve është një fenomen që nuk pondalet. Së fundmi mi mësohet se persona nga 16 dhe 25 vjetë kryen trafik armës në rukë të oksore, por sa si që kalojnë ilegalisht nuk janë të mëdham, për të kryer kontrolin bi armë të shartuar një strategji 5 vjeqare 2019-2024 dhe në të janë shkruar shumë detaje për mënyrat e trafikimit dhe rrugët që zjedhin trafikantët për këtë tregtit paliqme. Në përgjithsi nga rastet e konstatuara, trafikantët e armëve të zjarit përdorin kufirin toksor të gjelbër duke i fsheur në automjete, autobus, kamion, vetura ose i transportoj në trup duke kaluar kufirin në mënyrë të paliqme. Nga rastet e tuara është konstatuar se trafikimi armëve dhe zjarit bët nësasit të vogla nga një deri dytësop. Grup moshat e evidentuara janë kryesisht të moshës 16 deri 45 vjeç dhe të seksit mashkull Tuhet në dokumentin e strategjisë. Më tej bëhet me dije se armë trafikohen nga territori i Shqipërisë nëpërmjet kufirit Shqipëri-Greqi dhe Shqipëri-Itali. Më tepër janë zbuluar pistoleta dhe automatik. Nga analizimi i situatës operative, si dhe nga rastet e konstatuara nga Shqipëria, jo vetëm dalin armë zjarri, por dhe futen përmes kufirit Maqedoni-Shqipëri, Kosovë-Shqipëri dhe Malezisë-Shqipëri. Në këto pjesë të kufirit trafikohen armë zjarre të prodhuara në vendet e Europës kryesisht Toleta, si dhe lëndë plasëse që vinë nga teritori malit kurse nga teritori Kosovës dhe Macedonis trafikojnë kresisht pistoletat të konvertuara.